Rishet intensive të shiut që nisën prej mbrëmjes së të dielës kanë sjellë boshatisjen nga turistët e Bregdetit të Shëngjinit. Të paktë ishin ata që u shfaqën qoftë edhe për një xhiro në zonën turistike. Ndryshimi me njëherëshëm i temperaturave solli lëvizjen e papritur të pushuesve që u larguan nga Shëngjini. Kjo situatë u shoqërua me rëndim të trafikut përgjatë rrugës Shëngjin-Lezhë, duke sjellë qarkullim të rënduar përgjatë gjithë paradites. Pavarësisht prezencës së lartë efektive të rrugorës, policia pati të pamundur për të përshpejtuar lëvizjen e mjeteve për shkak të numrit të lartë të tyre, duke bërë që trafiku të zgjasë për disa orë në rrugët që përshkojnë Lezhën. Shkak për kaosin në trafik gjatë sezonit të verës, në rrugët e Lezhës fillon të mbetet infrastruktura rrugore e papërshtatshme për të përballuar fluksin. E njëjta situatë është dhe në kryqëzimin që lidh zonën turistike të Talës me superstradën. Problemet në qarkullim do shoqërojnë edhe këtë verë zonën turistike të Lezhës, ndërsa kërkohet që të gjenden zgjidhje për të shmangur trafikun e rënduar.